Përshëndetemi që u kthyem tek emisioni Ura pas këtyre publiciteteve, por pa ju ndarë edhe një herë porosisht që do desha para se të lidhem me doktor Kalivën, t'ju jepja që një shqiptare kandidon për një vend në Parlamentin Evropian. Vëmendja juaj është e mundshme vetëm ta votoni atë, ata që kanë pasaportë greke dhe ne të bëhemi përfaqësuesit ton, pra me origjinën ton dhe një pjesë e rëndësishme e sedileve të Parlamentit Evropian të ngrejmë zërin. Edhe përshëndetim, besoj se do kemë doktor Kalivën tani në linjë. Përshëndetje doktor dhe faleminderit që jeni në emisionin Ura. Do desha të jap një lajm, qoftë e ke ndjekur, një vajzë shqiptare kandidon për Parlamentin Evropian, sepse arritëm, siç thoshte ajo vetë në studion e Urës para pak minutash, jemi të pjekur aq sa edhe mund të përzgjidhemi. Besoj se edhe në Amerikë ka dje me vajzat cilët po përfaqësojnë denjësisht emigracionin ton, apo jo? Mi më gjes nga Amerika, unë dhe shumë njerës që unë njof shqiptar, po e ndjekim vazhdimisht dhe në bërë jeshtë zakonisht qefi që kemi një person që do nga përfaqësojnë në Europë. Ndonë se është shumë shpejt akoma, por me gjithë atë është një hap shumë i mirë dhe uroj që ajo të fitoj dhe të zgjidhet dhe të sjelli zërin e një populli të zgjuar që kërkon në liri dhe si të është jetë më të mirë. Të ketë një jetë më të mirë, kjo është detyrimi që ne i kemi vënë vetes. Me gjithë atë, nuk në alenë smundjet. Apo jo? Dëgjo, unë në Facebook-un tim kam publikuar lajmin e Top Channel-it që ishte shumë të rënditës dhe do të desha që edhe për një sekonda ta jap këtu. Po? 4.000 persona nga diabeti, njësuru nga kjo shifrë, mjekët specialist japin alarmin nga da thonë se shkak është mënyra e të ushqyrit dhe mungesa aktivitetit fizik. Po? Kjo është një gjë që ju e keni thënë vazhdimisht në emisionin tonë. Kjo është dhe ajo. Kjo është një lajm që ne e japim vazhdimisht nga emisioni Ura nëpërmjet jush, nëpërmjet krenarit, Olës dhe nëpërmjet këtij qëndrimi që ne kemi për vëmendjen ndaj jetës. Unë disha të filloj kështu, po, se diabeti nuk ka asgjë më pak se kanceri, asgjë më pak se Parkinsoni, asgjë më pak se Alzheimer, do me thënë, hynë në grupin e smundive degeneruse që të përjeriun, të cilat vinë si rezultat i një të ushqyri abuziv dhe viktimizus i qitëshijeve, biznesit e të tjere, të tjere. Vërtet, doktor, vërtet është vetëm gabimi i ynë në të ushqyer prania diabetit në trup? Si që thënë dhe kolegët në emisionin lajmet e Top Channel-it, po? Diabeti është smundje të ushqyrit dhe i takot vetëm shkencës e të ushqyrit që ta mjekoj atë. Anë tjetër e ilaçeve shumë të sofistikuara, që prodhon me miliona, lloje, për mendimin tim është një anë tjetër e medaljes. Medalja kryesore, o e monedës, medalja kryesore është ushqyrit. Dhe neve, të paktën që nga emisioni i parë që kemi filluar bashkë këtu, dhe që po e ndjekin me mira njerëz kudo në botë, është thjeshtë të ushqyrit e mirë fillt. Diabeti nuk është një gogol, do më thëmë, për prej letre për mua, sepse në qofë se neve këthejmi në një të ushqyrë të mirë fillt, natural, në ushqimet të gjalla, gjysëm të gjalla, dhe pa abuzime, sheqer, nash, kripe, alkoli, kafeje, e kupton, neve do të kthejmë me kalimin e kohës dhe të qëndrojmë konsekuent në atë dietë, kupton, ne do kthejmë i përsëri në normë. Unë këtë problem, këtë shqetësim e pata që në 2014, më falit, 2012, po? Kur organizova takimin e 5 editorit të gimnazistëve që Valstafa, ku kam qenë dhe unë atje në zënës, dhe kur u takuam atje, unë pash që rreth 22% e shokve të gjimnazit ishin diabetik
me insulin. Do më thënë, që atëhere ishte shumë alarmante. Dhe unë u preka jashtë zakonisht dhe në kohën që unë isha në vazhdimësi dhe, po, do më thënë, sa po isha bërë operacion, dhe akoma nuk ishte në qarën atë gjendin metastazike, atëhere më lindi ajo, thashun, qëne diabeti ka qumë në një kohë që unë thashun, kancerin kam problem në mërli. Dhe për 2 vjetë brënda unë shkruaj dhe atë librin volumin e 3 Natyra dhe Shëndeti, po? Ku ky libri dedikohet vetëm diabetit dhe në çështje ka njerëz që po më ndigjojnë për diabetin, po? Domethënë që më ndigjojnë. Ju lutem shumë ta blejnë këtë libër sepse është komplet diabeti, fjala është fundit e shkencës, kupton? Dhe mënyra më të thjeshta për ta administruar dhe për të shëndetësuar. Ndofta duket pak paradoksale, por është më të vërtet për të thënë, pra, sepse kemi, diabeti thehet mbrapsht. Kemi të rejat e fundit shkencore, sepse këto janë shumë të rëndësishme, të rejat e fundit shkencore në përmjet ushqimit, trajtimit dhe vëmendjes, apo jo? Tek numri 3, po, tek numri 3, tek volumi 3. Natyra dhe Shëndeti, volumin 3. Tashti, shumë vetëm kanë pyetur se ku mund t'i blejmë, se unë kam të... Po, kam unë shumë pyetje të tilla për të bërë. Vetëm në një librari në Tiranë, tek libraria Konica. A, qa? Është midis rrugës së Kavajës dhe... Libraria Konica e gjenë në Google shpejt ato për njerë. Po, edhe kështu, sepse me të thënë drejtën është një librari prestigjioze, ndonëse e heshtur, por atje do më kam gjetur atë të shërbim. Po. Ju për, me ju thënë drejtën, sinqerisht, publikisht, botërisht, po, nuk e kam bërë për interesa financiare, jo, qartë. E kam bërë thjesht që t'i jap, të ndihmoj popullin, të hapi sytë dhe të kthej atë mënyrë abuzive që ka nisur mbas rrëzimit, sepse neve kaluam nga një sistem urie, në një sistem bëllëku të jeshtë zakonshëm. Kjo soli këtë të shpërthej të keqë përdorë, bëllëk i keqë përdorë, apo jo? Jeshtë zakonisht, pa kritere. Atëre, doktor, të bëj pyetjet që në quen pyetje gazetareske, çfarë thonë në botë për diabetin, dhe cilat janë trejat shkencore për të, sepse duhet t'i ofrojmë shërbim të gjithë atyre njerëzve që në fakt nuk janë pak, gjatë gjithë të javës kam pasur një dyndje mundësive për të kontaktuar me ju, njëkohësisht edhe për dhënë shpjegime. Të japim shpjegimet pak të për diabetin? Shiko, dhe qënëse sot e kemi fokus. Bota, shqetësim kryesor ka dy smundje, kancerin dhe diabetin. Frekuenca e diabetit në botë sot, sidomos në vendet e zhvilluara, ka marrë përpjestime galopante. Po. Sepse përdorimi ushqimeve të fast food, që në të ushqimet e shpejta, si rezultat i jetës së shpejt moderne, që për mua njeriu mund ta jetoj jetën e shpejt, po edhe të kujdeset për veten, ato kanë sjellë përdorimin e ushqimeve të gatshme, të përpunuara, fabrikuara, të futura në kuti dhe ose në gota dhe shiten ashtu të gatshme dhe njeriu han ushqime të përpunuara, të fabrikuara. Kjo është gabimi numër 1. E dyta, në botë, edhe këtu në Shtetet Bashkuara, problem numër 1 është diabeti dhe kanceri, siç e kam përmendur më parë. Por diabeti këtu diskutohet si problem gjenetik, problem i ambientit dhe problem i si të thuash i abuzimeve të ndryshme, alkool, kafe. Por në atë lajmë që dëgjova ke Top Channel-i, më bëj qefi se ne jemi një popull i zgjuar. Sepse i ram pikës e goditëm një herë në shenjë të ushqyerit. E falenderoj ato doktorin që doli aty, kuptoni sepse të ushqyerit është çelësi kryesor. Dhe unë që nga dita e parë, ndoshta është emisioni 4 këtu, unë flas vetëm për të ushqyer normal, për të ushqyer dhe të rrejet e shkencës, kuptohet, nuk kanë çuditëra, nuk janë gjëra çuditshme, janë thjesht nga studimet që bëhen në produktet e natyrës. Për diabetin, për shembull, sot, që në 2014 dolën, po edhe sot janë shumë popullore, janë dy
eleotina dhe glukocili. Unë për momentin nuk i kam e kampionat, po janë kapsula që shiten në shishe plastike, dhe pijen 3 herë në ditë, ose mas buke, ose para buke, si mas rastit diabetikut. Eleotina, kush di greqisht e kupton, eleo do thot va, ulliri. Do me thënë, eleotina nuk është gjë tjetër, vetëm si një përbërje 12 komponentësh, një nga të cilët është ulliri, ose gjethja ullirit, ekstrakti gjethë ullirës. Nërsa glukocili, që nuk është gjë tjetër, vetëm se vrasës, do të thotë vrasës i glukozës, të më dhënë e shkrim glukozën në gjak, edhe ai ka 12 komponent që variojnë për në përqindje midis të dyve, por edhe ai në bazë ka jo vetëm gjethen e ullirit, ose ekstraktin e gjethet ullirit, por ka dhe ekstraktin e gjethes e manit. Tështi, të kthehemi, kemi kësi alternativa. Këtu ishi shkenca, dhe nuk po them, nuk do të përmend ato ilaçe që përdoren sot për diabetin, për të urur, edhe insulina që prodhohet sintetikisht. Këto, unë, me thënë drejtën, nuk jam në atë si thuash, grup, por jam në thjesht një kësi popullore ose alternative. Dhe desha t'i them ata që ndigjojnë, kundrejt shkencës, ilaçeve shkencës dhe prodhimeve të reja, janë dhe tre gjëra shumë të thjeshta. Çaj i gjetheve të manit, qoftë thata, qoftë njoma. Çaj i gjetheve të ullirit, të thata ose të njoma. Dhe çaj i farave të lëpjetës, ose thjesht lëpjeta kur është e vogël. Unë desha ta grafshu, në qofë se studio ka mundësi të mi apja të grafikun që jep, dhe më thëmë, përdorimin e gjethëve të manit, dhe në qofë se pregatitet një gjethëve kafe, se përdorim në kafe me ujë, dhe hedhim 5-6 gjethë e manit, të thata ose të njoma, dhe më thëmë të logaritura, dhe të zien, të jepit një zjerje, të ftofet dhe të futet në filxhanin sa është kafeja, naturisht të logarit ajo sasia e avullimit, dhe të pijet fill mas buke. Normalisht dihet që mas 2 orë mas buke, sheqeri hypon, shkon kacafiu, shkon do më 200-220 e tjera tjera. Në rast se, gjdo dit, mas drek, mas bukës, si do mas drekës, sepse dreka është me fuqishme që merë njeri më shumë energji, ose dhe më njëzit, në qofë se pijet një filxhan kafe, nga ajo një fjof kafe, po filxhan me çajin gjethës së manit, do të shikoj që sheqeri nuk do kaloj 160. Qartë. Kjo është provuar shkencërisht. Kjo është situasht dhe thash shitet këtu në Amerikë në kuti quhet mulberry tea. Është në pako dhe do mënë çaj i gjethëve të manit, të thata. Me destinacion në sëmundjen e sheqerit, do të thënë diabetin. Vetëm për diabetin, unë Vetëm për po flasim diabetin. vetëm për diabetin, jo për sëmundje tjetër. Qartë. Po kështu dhe me gjethen e ullirit. Vendi jonë është ka që pasur me ulli, dhe gjethet e ullirit, kur mbaron prodhimi, shumë mirë mund të vilen, të thahen dhe të bëhen qaj dhe të pihen. Kanë të njëjtin efekt si gjethet e manit, por gjethet e manit janë kampione. Ashtu. Dhe tjetër farat e lëpjetës, farat e lëpjetës janë këto, Po? edhe njifet me emrin fenugrik. Fenogrika? Fenugrik, jo se ka lidhje me grekun, po është lëpjeta e Ballkanit. Unë e kam kërkuar gjitha ndej, po e kam gjetur më dhënë lëpjet. Këtu në Amerikë vjen nga Greqia, nga Egjipti dhe nga Izraeli. Vjen kjo dhe shitet. Më thënë, ka një qëndër këtu të madhe, magazin të madhe që shetë online, Po? dhe i ka aty gjen edhe shërbela vjen nga Shqipëria, edhe Shërbela. boronita vjen nga Shqipëria, Po? do më thënë, fenugriku vjen nga Greqia, tjera, tjera. E kam fjallën, në qofë se dikush mund të fiksoj, është herbalcom.com, herbalcom.com. Po të futet atje, do të qikoj, do habitit se sa gjera ne sjellim, do më thëmë neve këtu, sjellim Ballkan, nga Shqipëria. nga Shqipëria. Tjetër, desha edhe të përmend një gjë tjetër.
Zoti Ylli Merja, që ka biznesin e çajrave ose pive medicinale, siç e ndjove në lajmin e Top Channel-it, unë e njoh shumë mirë, kam pasftuar në një forum shkencor që bëra lidhur me amigdalinën, vitaminën për 17 në 2014, dhe e përgëzoj, por ajo dëshira e ti është, nuk mund tjetë e përgjithshme. Ai duhet kanalizohet në smundjet caktuara që janë shumë domethënëse për popullin tonë. Ashtu e ka zgjedhur, ashtu e ka zgjedhur ai. Ashtu ka zgjedhur, fort ka zgjedhur, po. Po, unë në vizitën që do të kem në Shqipëri së shpejti, unë do të shkoj atë. Ai është pjesë e televizioneve dhe ai e ka atë pjesën e dëshirës që njerëzit të jenë përdorus të mëdhenj dhe pjesës shëruse të natyrës, prandaj. Unë desha të them një gjë të përmend me që më kujtove, faleminderit. Këtu në Amerikë është e zyrtarizuar që 1/3 e pacientëve diabetik, 1/3, po, që janë rreth 4 milion, përdorin bimët medicinale ose mjekësinë alternative. Kjo është domethënëse dhe e shohin si një domethënë kontribut të jashtëzakonshëm për mirëmbajtjen ose administrimin e diabetit. Kështu që nuk dua të shtoj akoma më shumë fjalë për mjekësinë alternative. Tjetër, problemi i thjesht i diabetit fillon me komponentet që unë kam folur më përpara. Po. Përdorimi i përditshëm i limonit është jashtëzakonisht i mirë për të gjitha smundjet degenerative, po ka dhe efekt ulës të sheqerit në gjak. Limoni. Në qofse pijet rregullisht. Tjetër, qepa janë bërë studime, mbi 200 sa studime në botë, jo vetëm këtu në Amerikë, po në botë. Po. Dhe në Kinë, edhe në Indi, edhe në Angli, edhe gjithandej në botë, dhe kanë gjetur që qepa përveç efekteve të tjera, me fenolet dhe me kvercetinën që përmban, ajo ka veti hipoglicemike, do me thënë pulë sheqerin, sidomos për e do me thënë mazbuke, por kështu. Unë për vetën time kam bërë provë, sepse unë regullisht hajë 100 gram qep në drekë në mazbuke, do me gjatë bukës, dhe e kam matur për kuriozitet. Sheqeri im mazbuke, 2 orë mazbuke, është 80-90. Është një çudi që normalisht duhet të shkojë të hypi, domethënë do të hypi sepse mëlçia sapo ka marr furnizimin e re me glukozë, me karbohidrate dhe tjera. Kështu që kjo më vërteton këtë plotësisht, por edhe studime shkencore pak të zyrtarizuara, jo shumë të zyrtarizuara, po kush kërkon i gjen, e shikon që qepa është një faktor shumë i madh, faktor jetik. Dhe ne për ne shqiptarët, një emision enigma që është botuar vite më parë, është përfundon emisioni, për ne shqiptarët qepa është jetë. Kështu, tjetër faktor tjetër rëndësishëm tek mbashu. Përdorimi i bukës është, mos ma keq kupton njerëzit, është armiku numër 1 për diabetikët. Jo më shumë se një fetë hollë mund të hahet, po ju të hamë në bukë. Fatkeqësisht ne themi do ham bukë, nuk themi do ham drek, do ham gjes. Kështu që shmangja, paksimi i sasisë bukës, unë nuk po them, ka dhe bukë të mirë, për shembull bukë të zezë që kemi pas quajtur, ose bukë me farna, me deri në 7 lloj farnash kanë në dorë këtu në Amerikë, ka varietete të ndryshme buke, por ama mielli i rafinuar që ka kaluar përmirësimin në thonjza e të tjera e të tjera, ato janë mjellra të vdekur dhe që janë diabetik, do më në kryojnë diabet, jo të paksojnë diabetik. Doktor, po, më dëgjon, me qënë se jemi tek limoni, ju keni përgatitur një klip dhe unë do desha ta prezentoja, atë klip pasaj vazhdojmë me një sistem të ushqyeri, sepse këshillat e të ushqyerit, kam përshtypje, nuk t'i ledoj do të mesajet që më vinë, më tepër duan këshilla e njerëzit, i duan këshilla të gatshme. E kupton se ne duam të shërohemi, po brenda ditës. Ja, jo. Kjo është gabimi jonë. Dakor. Unë po, atëherë po ndjekim në videoklipin e që ka përgatitur doktor Kaliva për limonin dhe pasaj kthehemi sërish në studio. Pa, shiko, po? Ju lutem shumë, po? Porosim të gjithë të shikusit. Po?
Ajo është bërë apostafap me kërkesën tuaj Po? dhe është ana praktike e përdorimit limonit, se ka shumë, në YouTube mund t'je shumë gjëra, kështu Po? thonë është një pyll me shumë lloj kafshësh e shumë lloj bimësh të Qartë. mira dhe të cilat. Kini kujdes, kjo është thjesht ajo që unë kam përvetësuar në shkenca dhe që po e zbatoj gati gati 3 vjetë dhe Me tani. jetën tuaj. Po. Atëherë ta ndjekim edhe kthehemi në studio.
Ndoshta këtë videoklip duhet ta përsërisim disa herë, ta kemi në faqet tona sociale, ta kemi në rrjete, sepse jo vetëm ana praktike e tij, por duke i renditur mundësitë që shëruese që ka Limoni, kam përshtypjen që shumë leksione u bën me këtë videoklip të intensiv të doktor Kalivës. Doktor, të falenderoj për videoklipin, njëkohësisht edhe për të çudi që krijon një gjë që ne e kemi gjithë ditën në përduar, e keq përdorim, sepse unë jam një nga ata që tulin e limonit e kam shijen më të madhe dhe lëkurat i hedh sepse mungesa e informacionit. Jo, ato që pat ju të gjithë, unë po ju a them që sa po masoli gruaja nga frigoriferi, i pam ne, domthon të gjithë të përgatitura janë akoma, ja të kësh gota, nuk e kam pirë akoma. Por po të kthehemi te diabeti. Po. Po të kthehemi te diabeti, sot ka një diskutim të madh për frutat se ushqyri është i lidhur direkt me diabetin, kështu që nuk mund të shpangemi, kalojmë në, si thua, në subjektin të ushqyrit me çfarë. Ka pasqen quajtur sëmundja e zengjinëve, doktor? Urdhëro? Ka pasqen quajtur sëmundja e zengjinëve diabeti? Sepse atyre... Po, pikrish pra, ashtu ka pas qenë qëtë, po është problemi këtu. Edhe më kujtohet, për shumë në kohën e atëhershme, shumë oficer që i unë i njifësha, për të ndi ishin të kujtë, dhe po. Të kishin diabetik, sepse kishin rogat të majme dhe ushqeshin mirë me i fjallë. Po nese, në kjo është e kaluar e kam dekur. Ta që është problemi këtu, lidur me frutat që bëhet, sepse shumë vetë ka diskutime në shkencë dhe më frutat. Njeriu duhet të lakmoj, diabetiku duhet të lakmoj për edhe njerëzit të zakonshëm për fruta me pak sheqer. Unë po them, këto janë frutat më klasike që janë manat, manatoket dhe molla. Pavarësisht molla, po molla që ka më pak sheqer është molla jeshile. Domethënë këto janë, si thua, tabuja e frutave që duhet të marrë një diabetik për të shmangur sasinë. Unë nuk do të them që dhe shkenca, për shumë një shkencëtare e licensuar në Boston, në institutin e diabetit, aty ajo rekomendon në ngrënimet e të frutëve të tjera, por me thela, dhe me një thela se dy thel darët, për shumë do të pjeshkën të protokallet e tjera, pra e kontroluar, si me thëmë. Sipse, problemi është njeriu duhet të marja të kulturën sepse frutat kanë atë indeksin glicemik i cili duhet jetë sa më i ullët, për frutat të ketë sa më pak sheqer me i fjallë kuptimin në kohë gjurë popullore. Pra, kjo është parandalim në përmjet ushqimit, apo jo? Pikrish. Edhe, mund të shëtë të thejmë të që cilë të janë ato mënyrët për ta ullur sheqerin gjak, për shumë. Në më të parë, stresi. Kur ne kemi ndjenjën e stresit, ne duhet më njerë të bimë në event të qetësoremi. Sepse stresi e rrit shumë sheqerin, mobilizohet organizmi edhe fut në qarkullim shumë nga rezervat shumë glukozë. Tjetër, vaktet duhet të jetë të shpërndara regullisht, është me të drejta ajo që thonë deri në 4-5 vakte në ditë, por duhet kemi atë që nuk duhet të ngopemi, të harrojmë fjallën ngopje. Mund të hamë shumë herë nga pak, por ama ushqimet të caktuara, jo ushqimet të fast foodit, për shumë, marrë një byrek atje, ose një qofte atë më theta, ose sandwich këthen, gabime njeriu, duhet të bëj një jetë të kontroluar, si me thënë. Edhe ushqimin, qofte se e merë, Amerikani, kur e merë ushqimin me vete, dhe më në drekën që e merë në punë, ku thëmë, aty a i ka, me tia frigoriferike, aty a i ka të gjitha të kontroluar nga ambisa e shpis, ku të ndje, ose nga qofte dhe nga restoranti, sot për shumë në supermarkete, ka një seksion që ka të grire, tomate, salatë, gjithë gjerët jeshile të gjalla, ku do të dhe njeri u kryon një salatë vetën, ka aty edhe qitra, ka gjithë gjë me i fjanë, dhe feta buke, ka gjitha, dhe gjerët ka për ti merë pak nga gjitha. Dhe, si që kemi thënë, në paradoks është ajo, sa më shumë loje ushqimesh nga pak, sepse trungu është ajo që ne përbëjmë nga proteina, 1.800 proteina, pra ne duhet të marrim çdo ditë sa më shumë dhe çdo ditë të ndryshme proteina, qofshin këto zazavate, qofshin këto
prodhime shtazore, qofshin këto ose deti, qofshin këto fruta. Ashtu. Tjetër për sa i përket të shqyrit, se un herën që vjen së shpejti do të nuk e kam mbaruar problemin e rolit të madh për diabetikët, shmangin e bukës dhe përdorimin e qiqrave, dhe më thënë, në shumë forma. Por qiqra ka një veti të çuditshme. Ne kemi diskutuar në misionin e pashëm, ka pak kalori dhe krijonat ndjen në ngopjes. Po të marrësh një hash humus me qiqra, për shkak të fillim ta fillosh me një fetë me humus, nëse ke pas uri galopante, do shikosh që shumë shpejt do të ndalosh të ngrani sepse e ndërpret të oreksin. Është pikrisht atë që e kanë bërë, e bën metamorfina, për shkak medikamente që përdoret për diabetikët. Ai nuk është gjë tjetër vetëm se ul oreksin. Kurse humusi me qiqra është një ilaç natyral që çuditërisht të bën të mos hash shumë. Qartë. Prandaj edhe plus asaj pastaj përmbajtja e vitaminave dhe e selenit dhe e zinkut që është tek qiqrat është fantastike. Tjetër, ka, domethënë, vlera që sjellin vetëm një ushqyer, domethënë, lakmohet, për shumë ato artistet e mëdhaja, për shumë që i qifë të gjatë atë holat, Hollywoodit e andej, ato kanë në racionin e tyre humusin. Dhe sot, industria po e ka prodhuar dhe është në supermarket me vazo humus, me përbërje të ndryshme, me spinaqe, me hudra, me dhe. Por ama, këtu desha të përmend këtë, që përbërësit e humusit, për shumë që pregatitet, dhe unë e kam treguar me fotografi, po në besoj në emisionin tjetër do jetë me klip, me videoklip, në YouTube dhe në Facebook, në tim, duhet komponentet e saj janë hudra, po? Në cili është njëfet edhe si bim medicinal ose prodhim medicinal për diabetin, një. Është speci djekësi kuq, që është dhe ky njëfet si ullës hipoglicemik që ullë shekjerin, edhe antidegenerativ, antioksidant, dhe limoni, dhe më thënë, limoni, pikrisht e limoni i grirë, lëkura bashkë me atë, do më dhëmë e coptuar dhe e futur brënda. Pra, përbërsit e humusit, jo vetëm që qitra, po bën një ilaç natural për shumë shumë qështje. Dhe regulon shumë gjëra, organet punojnë shumë mirë, vetën djen shumë mirë. Që që unë konkretisht, shikoni, edhe vetë, ja, i futa mbrëm, çdo 2-3 ditë unë jam i detyruar ta bëj humusin. Doktor, doktor, besoj se e keni plot me kavanoza si farmaci aty ose si një guzhin kështu shumë e seleksionuar dietologës. Urdhëro lëmbën e qiqës. Prandaj po them, edhe është një je një shembull lëmbën e limonit. E qartë. Do thonë, kështu që këto sapo mi solli gruaja nga frigoriferi sepse i thash dua se njerëzit ndigjojnë thon, po edhe ta nuk i bëjnë gjërat. Kërkon shumë punë që të mbash shëndetin, natyra të ka prodhuar tyja, po që ta mbash natyra prap është aty që të ndihmoj ty të mbash veten të gjallë, të shëndosh dhe pa sëmundje. Qartë. Tashti unë desha të bëj një parantezë shumë të thjeshtë. Unë në Shqipëri kam punuar mirë veterinar. Po. Shqip më apeti me thënë. Po. Dhe vurë re, gjatë 23 vjetëve që punova, 24 vjetëve që punova, lopët s'kishin, ose lopët, ose dhitë, ose me përjashtim të derave, nuk ishin as kancer, as diabet. Lopa? Pse? Nuk ka këtë smundje. Nuk ha ushqime të gatuara. Pra, të gatimi është tjetër qelë sekret për diabetin dhe për të shqyrit normal. Në qofë se studia mund të japi ato pajisit e avullit, sepse sot, një feçkencërisht, metoda më e shëndechme për të ushqyr është metoda e gatimit me avull. Avulli, unë e kam thënë, ushqimet e gjalla, kuptohet një lajmi, një kalojmë, do më thënë, një disvektojmë, të tashë, gjitha, dhe i fusim në avull. Avulli djek, 100 gradë që fillon valimi, dhe avulli djek, por ama nuk, për 5 minuta që është në vlim, që është regulli i gatimit me avull, për 5 minuta nuk depërton, sepse membrana e zarzavatit e kushdo që tjetë, nuk lejon që të futen brënda. Në të shri këshu që në brëndësi ka marrë një zbutësirë
dhe është, i thonë në Amerikanët, është krispi, pse që ka shumë krispi, dhe manë, një qka si kërtice, po e shishme, më të ndi, dhe kur këto zarzavate, qofshin këto dhe fruta, qofte dhe peshku, qofte dhe mishi, mishi i vicit kryesisht dhe mishi i gjoksi i pulës, më të ndi, kur kalojnë në avull, bëhen kaq të shishme dhe kur i këto i përzihen pasaj me limon, me erza, majdanos, kopër e të tjera, bëhet një gjë mrekullueshme dhe nuk ke asnjë të keqe. Përkundrazi merr vlera maksimale nga ushqyerit. Ndërsa, tash do t'ju them një gjë lidhur me Profesor, diabet, profesor, më pashmendjen. fal, më të bëj një pyetje që më erdhi tani direkt nga një miku jon. Mirë të sëmurët, çfarë duhet tajm? Po ne të shëndetshmi, thotë, që deri tani nuk kemi simptoma. Na thuaj çfarë duhet të kemi kujdes? Rast parë për vaktet të jenë të vogla dhe të shumta gjatë ditës. Qartë. Të ham vaktet të mirë balancuara. Këtu një moment. Ne kemi traditë, do na vi Arturi për drekë. Po. Mish me patate. Po. Shqiptarët e kemi ne mish me patate ose kështu. Kombinimi i ushqimeve është qels në të ushqyerin normal, qofshin për të shëndosh, qofshin për të smurë me diabet apo me Qartë. kancer. Nuk përzihet mishi me karbohidrate. Mishi ose peshku do të hanë vetëm me sallatë. Po i përzihet, po i hangret të dyja mish me patate, kupton, ose mish me pilaf ose mish me makarona, kupton? Krijon një gjendje të tillë ngjitse në zor dhe ushqimi në zor do lëvizë shumë ngadalë dhe shenja kryesore të nesërm do shikoni që keni një ndjenjë kapsllëku. Lidhur me këtë çështje, diabeti lind si rezultat i një kapsllëku të në vite. Cilësi këtu është acidi oksalik. Acidi oksalik, po e përmend të, se unë nuk para përmend këtu në emision e fjalë kimike, a emra kimik, po acidi oksalik ka shumë rëndësi. Pse? Acidi oksalik është, si me thënë në mënyrë alegorike, është motori i zorve, i peristaltikës, i asaj lëvizjes val-val që bëjnë zorë. Qartë. Mirë po, acidi oksalik nxirret, gjendet me shumë mishumicë të spinaqit, i gjallë gjithmonë, Po. dhe ke sarzavatet jeshile, që janë qenë gjëra, domthonë gjithë ushqimet e gjelbra. Por spinaqi është kampion. Tashti, duke zier spinaqin, ose duke e përbyre, ose çfarë do, çfarë bëjmë ne? Po acidi oksalik ka humbur vetin e gjallë, e jonike, dhe është inorganik. A i bën të kundërtën, nga dalëson zorën dhe vjen Wow. kapsulëku. Kështu që me vite kapsulëku, që në moshat e reja, kupton, i jep diabetin. Gjë e parë që i jep është diabetin. Aha. Kështu që të shmangemi kësaj, neve duhet hamë ushqime të gjelë për ta, të gjallë. Këtu shitet e karit, shitet e bebi spinaq, do më spinaq i voçkën, sa për gjetet vogla. Aju kur hajt është një gjemë rekullushme të të Po, shefshme të që ditë shumë. doktor, Jo. për shihet i kemi sulmuar tani. Shihet i kemi sulmuar. Ti kemi problemi të kapim shëndetin, se shihet po të hajmë gjëra të spinaq të gjallë, ti je i bindur që nuk është se ka ndonjë shihet që të thua të le pa Jo, mend. nuk them të hash si gjallë, kupton ti, po mund të bëhet lëng, edhe e pin lëng, si qishtë ai lëng, Po. për shumë i tiroides, për shumë, Qartë. kupton ti, është ka ashtë që se e bën lëng spinaqin bashkë me selin o me karotë dhe e pin, do më thëmë një ko boshtë të vakë, midis Qartë. vakteve. Njeri u bënë si të dojtë, por mos haro, neve që smuremi, jemi viktima të shies, kolesteroli, Kur ham patatë fërkura, që janë aq të shishme, ose mish i pjekur, ajo shija e pjekjes e patatë fërkura është kolesteroli i keq. Ai atë shije ka. Ka një, atë vetëm një që ka shije të çuditshme për gjendrat e përshtymës, në një e gjendrat e gojës, por edhe është ngjitës në enët gjakore. Është ngjitës që krijon atë bllokimin e enëve gjakore. Kështu që shikoni përpunimi, gatimi me zjarr edhe të zierit, kupton ti, i shkatron ushqimin. Kthehemi sërish ke acidi oksalik. Po. Shikoni sa interesant. Njerëzit vujnë nga artritet. Po. Jo më larg se unë, gruaja ime, edhe unë, edhe ju,
edhe gruaj juaj, edhe shumë të tjerëve. A cili oksalik që gjendet ke ushqimet e gjelbërta që janë gatuar, ka humbur elektricitetin dhe ka tëndiset në kristale mikroskopike të cilat vendosen qytetërisht në membramën kërcore të artikulacioneve. Qartë. Dhe fillojnë artritet. Pra shikoni, sa i mirë është acidi oksalik ose ushqimet e gjelbërta të qalla, dhe sa të këqija bëhen, pra prodhojnë smundje. Që që nuk do asë men, asë kalemi, kjo është shumë e thjetë, të dëmë ashtu. Dhe këtë që e gjeta në një botim të për special, që është si thosht ende nuk është publikuar, të dëmë, u habita. Do më thënë, saj mirë është, supozojmë, spinaci, që ka hekur që është, ka, do më thënë, të për animikët, ku në shi si ka të ndisit, kur zihet ose gatuhet. Tjetër, ku saj përket në ushqimeve të gjalla. Unë nuk jam për atë do më thënë që ne nuk duhet marim. Për shumë, fasulli në duhet bëjmë gjellë, që zbën. Mirë po, tradita e jonë, qoftë dhe mesdhetare, qoftë dhe e lindjes mesme, e ose të afrët, ne përdorim qepën, pra do kavërdisim qepën njerë, pasë do bëjmë gjellë. Që ditërish qepa është për ditë, një, nuk asit keqe nga kjo, sepse përdojnë e do vdesin, tam po bëjep shi i gjellës, groshës, fasulles, tjerëzave, kujdo, qëfar do lojt gjellë. Tjetër, ne përdorim vajnë u lirë. Vajnë u lirë do të hedhim që të kavërdisim qepën. Kjo është gabimi trashanik. Vaj u lirit, nuk flasë për vajrët e tjera, harroj vajrët e tjera, por vaj u lirit është aq i mirë, po e futën në zjarë, a i kthehet në helm, në LDL, në kolesterol të keqë. Dhe ti, do më thënë, duke e gatuar, ti e shkatrur, në trishton. Kondra vetës. Kështu që vaj u lirit serviret në pjatë, në basi e ke servir pjatën, i gjallë shisha, dhe në shumë restorante ka aty ke një shisha me vaj dhe një shisha me ufu, ose me lëng limonin në përësit të restorantit, kështu që, do më thënë, vaj nuk duhet të gëtohet, vaj u liris në mësë, duhet të hidhet në momentin që ti do hash. Për të ndi, një luk gjellet, një luk gjellet, si ma të shirës që një. Tjetër, ju këtë një gjurë që Advil është një nga ilacet që prodhët sot në Amerikë, është ilacet që ka gjetur një përdorim të të mërshëm. A i është ujë tensionin, a i ujë temperaturën. Ja, doktor, më falë pak sekundës, kemi një shkëputit audios të bëjmë një rilidhje, të dashurmiq si që shikonin minutat, shkojnë këshillat e doktorit nuk kanë fund gjithmonë për ushqimin e gjallë, gjithmonë për vlerat ushqimore të disa produkteve që ne i kemi para, i sulmojmë me atë papërgjeshmërinë tonë, si që thotë doktor Kaliva, shijet janë sulmi ndaj shëndetit tonë. Me gjitha dhe, kemi rënd akord të bëjmë i pacient të vetës, të kujdesit tonë, njëkosisht edhe të pjesës, që është pjesë shumë e rëndësishme, ajo pjesë e selekcionimit të ushqimeve tona. Ne ndoshta do të kishim rilidhur me doktorin, sepse si duket ju që orientua në përmjet internetit zëri, këshillat që doktori jep për diabetin, ishte një javë shqetësuese e ti, aq sa në çdo moment donte të jepte informacionet e një pasnjëshme për atë shqetësim që e kishte marrë që 75.000 vet ekzaminohen në vit në Tiranë, në Shqipëri, me diabet të cilët përdorin insulinë dhe preparate tepër agresive për ta mposhtur, e kam doktorin sërish në linjë, për ta mposhtur diabetin. Po, doktor, sepse patëm një defekt me zërin në lëvizi pak. Pra, jemi sërish tek ushqimet e gjalla, tek mundësia dhe si mundë të parandalojmë këtë lloj sëmundjet madhe, diabetin. Si që thash, diabetin nga ana, sepse sot përdorën përveç ilaçeve gjithmonë, është mënyra që përdorë mjekësia popullore ose alternative, dhe është mjekësia trup shëndet me ato ushtrimet yoga edhe me gjimnastikën, dhe e treta është fizikultura e rregullt
si për fëmijët në shkollë, që duhet jetë detyrueshme të paktën tre herë në javë të ketë mësim fizikulture, një orë ose dy orë mësim fizikulture, dhe krijimi i grupeve sportive në përshkolla. Shkollat të konkurrojnë me pra me anë të kësaj, me anë të kësaj lëvizje, prezi i ri nuk do vuj aq shumë sa po vonë ky pres tash. Dhe tjetra, unë sa herë që vin Tiranë unë gëzohem kur shoh njerëz që vrapojnë. Dhe Arjan Çani për shembull ishte si buf ishte edhe u katandis tash i holl. Kështu që dua të them këtë që falenderoj gjithë ndaj njerëz, po kjo duhet të për shembull ju e mbani mend që në Kin për shembull mëngjesi ishte patjetër me të bëshin gimnastikën, ti do të dilshin jashtë do bëshin gimnastikën. Pra, domosdoshmëria e lëvizjes, një, të ushqyerit e balancuar, dy, kontrolli mbi frutat dhe pijet, sidomos kafeja, kupton? Është e keqe kafeja. Është e keqe kafeja. Jo me sheqer, nuk duhet të marrim sheqer. Shiko, të kthehemi tek përdorimi i sheqerit. Përmbërsirat janë anti, domethënë nuk përdoren kategorikisht në diabetikët. Sepse sheqeri është i përpunuar me cilën bëhen ëmbëlsirat. Në rast se ne marrim sheqer nga frutat, gjithmonë e kontrolluar, nuk ka as i të keqe. Por ama, gjithmonë e kontrolluar, por ama sheqeri i fabrikuar, i përpunuar, që shitet i bardhi, kristal, ai është sheqeri i vdekur. Kështu që ai është plus që është sheqer, ai shkakton degenerim në mëlçi e tjera tjera. Kështu që si thua, ose tjetër që duhet bëjmë, të kufizohet pirja e kafes. Në Tiranë për shkak ose në Shqipëri, kafenet janë plot, nuk e kuptoj pse të pinë kaq shumë. Tjetër, mos neglizhoni me të fjetrin. Minimalja njeriu 5 deri në 7 orë duhet flej sipas agjendës që ka të jetës ti, duhet të bëj gjumë pa ndërprerje. Tjetër, kush ka dëshirë të provoj spërkatjen me plur kanele, qoftë sallatës, qoftë gjellës, qoftë frutave, ka një vetim të çastit që ul sheqerin. Kanela shumë. Tjetër, qeshni sa më shumë. Qeshni. Kalojmë në mënyrë argëtuese çdo gjë, nuk flas për punën, për sigurinë e punës, por çdo gjë të kalojmë në formën argëtuese, sepse të relakson dhe ulet sheqeri. Duhet kemi parasysh, sa herë që ne vrikosemi, sa herë që shqetësohemi, sa herë që mërzitemi, neve sheqeri na hyn në gjak. Au. Edhe tashti në qofë si e diabetik kuptohet, kalon kufirin e normalës. Kështu që nuk ka. Momenti që më ka shpëtuar dhe dua ta përmend sot është shumë i rëndësishëm. Po. Rolin e vitaminit ose omega 3-shit. Po. Edhe një herë. Po. Tështi, thave në lajmet e top, që në dhe në botërisht një vetë që diabeti është smundje të shqyrë. Pra, ushqimi e futet në zorë. Që ndodhë në zorë, para se të bëhemi diabetik, dhe mbasi bëhemi diabetik. Tështi, ushqimi, ne e marim ushqimi, supozojmë racionin e plot drekën, mbushet stomaku. Ushqimi përpunohet aty 2 ore gjysë deri në 3 orë. Pra, gjatë këtyne kohëve ti nuk të ha dhe nuk duhet të hash. Përpunohet ushqimi, por ama, tretja ushqimi fillon në gojë. 50% e koeficientit të tërheqëmërisë arrihet në gojë dhe 50% në stomak. Tashti, ushqimi fillon edhe del nga stomaku dhe shkon në zorën e hollë. Do 6 orë ushqimi që të kaloj zorën e hollë për të dalë në zorën e trashë. Dhe në zorën e trashë pasaj në varësi të acidit oksalik që thamë ose mos kombinimit të ushqimit, do të qëndroj aty me orë bile ka për disa dhe me 2-3 ditë që shkakton kapsulakon. Tashti, diabetiku, çka ndodh ke diabetiku? Qelizat ose më mirë themi qimet thithse në zorën e hollë, janë qime që membranën kanë një shtres një qelizore, si çdo qeliz, ka dhe ajo membranën, dhe këto qime thithse janë si pika doganore, që lejojnë ose nuk lejojnë sheqerin e tepërt dhe kripën e tepërt. Mirë po, këtë qelizat, ju e dini që ne jetëm në osmos, zero, edhman, me ujë fiziologik, pra qelizat kanë një ambient kripe të lehtë, ujë fiziologik. Ashtu, në qoftë se ne hamë kripe shumicë,
Qeliza bymehet, humbet kontrolin atyre që kalojnë kufirin, qartë. Pra sheqerin. Një, pra qëditërisht gjithë nga diabetikët hanë shumë sheqer. Më fal, po dëshira. Kjo e fuqizon sheqerin në gjak, do më ne e shton, si të hynë pa e sa. Doktor, tjetër, doktor, më dëgjon? Më të maroj, të lutëm. Po. Tjetër, këto qime thise janë të dëmtuara me kalimin e viteve si rezultat i abuzime ushqimore, me të fërguara, me të zjerë, etjera, etjera, dhe nuk ka gjëra element jetik për ato, dhe ato të shi me kalimin e kohës, humbasin kontrolin ndaj sheqernave, karbohidrateve, dhe lejojnë të hynë pahesat në trup. Kështu që, sepse dihet që ka diabetik që prodhojnë insulin, ka dhe ata që nuk prodhojnë insulin në marrëdhënie të funksionit të pankreasit. Mirë po, në rast se neve na dëmtohet zora e hollë, këtu është edhe paradoksi që diabeti është smundje të ushqyerit. Po. Pra, në qoftë se na dëmtohen qime thise, na dëmtohet zora e hollë, neve do kemi detyrimisht sheqer të lartë në gjak, sepse sa do të prodhojë insulin, sasi sheqeri ka hyrë më shumë se ç'duhet dhe nuk do ulet dot. Kështu që ky është çelësi i asaj që neve duhet të korrigjojmë dhe këtë gjë e bën qytetërisht vajlinit ose omega 3-shit. Po. Pse? Ai që merr vajlinin rregullisht çdo ditë, gjë e parë që ka, nëse ka pas aciditet të lartë stomak, ai për 30 ditë e harron smundjen e stomakut. Nuk merr më ato hapat antiacide. Qartë. Ashtu. E dyta janë zorrët. Do më thënë përmisohet, po do një komë të gjatë, në qovë se stomaku për shumë që të shërohet do 30 dit, zorët do në 6 muaj dhe një vit, pra si rezultati tull bëhet murë, pra dit për dit. Kjo, do më thënë, është roli omega 3-shit. Doktor, të falenderoj sepse limitet kohore të emisionit të tonë ura është kaluan dhe të falenderoj për këshillat dhe seriozitetin që i japim ne shëndetit në përmjet këshillave tuaja, sepse asë njëri nga ne nuk e ka pas në njerë vëmëndje shëndetin, nuk ka pas asë këshilloj në njerë vehten me ushqimet ose keq përdorimin e ushqimeve. Të falenderoj, doktor, që ishim bashkë të kura sot dhe do jemi dhe javës tjetër, besoj, me një tem tjetër, por do jetë dhe diabeti, sepse shumë pyetje ngelim pa marë përgjigjen, sepse nuk u bën. Artur, të falenderoj nga zemra për zëvërgjërsinë që të faqë, por duhet të kesh parasysh. Që? E kam përmend dhe njerë. Atje në Shqipëri bëhet politikë. Lërë një politikën, shikoni shëndetin. Shumë e bukur, mesaj. Kur të roket, vjen ajo me krabën e zez për të marë, nuk di që atë bërës dhe kërkon ndim, po atëherë është shumë vonë. Prende shëndet në shkërësoria. Ma shëndet nuk ka dëmëtori, nuk ka knajsi. Në falimderit, me miru pafqim. Falimderit të dashur miqë që sot të sapondam me doktor Teodor Kalivën. Njëkohësisht ishim dhe në pjesën e parë të emisionit ura me një shqiptare cila kandidon për një post në Parlamentin Europian, kandidon nga PASOK-u i Greqisë, dhe të gjithë ata që kanë mundësi, ata shqiptarë që kanë mundësi të votojnë për Eda Gemin, të cilë ata që kanë pasaportën greke, duhet ta bëjnë këtë, sepse do të jemi të përfaqësuar në Parlamentin Europian. Do ndajemi këtu së bashku dhe do ritakojemi nesër.